Dy ministrat më të rinj të kabinetit qeveritar janë betuar në institucionin e Presidentit të Republikës. Përpara kreut të shtetit, Bajram Begaj u betuan pas leximit të formulës së betimit Ervin Mete, ministri i financave dhe ekonomisë, dhe Delina Ibrahimaj, ministre e shtetit për sipërmarrjen dhe klimën e biznesit. Kuvendi ka miratuar në seancën e 14 shtatorit me 74 vota pro dhe 30 kundër emrimit Ervin Metes në postin e ministrit të financave dhe me 73 vota pro dhe 30 kundër emrimin e Delina Ibrahimaj në postin e ministrit të shtetit për sipërmarrjen e klimën e biznesit.